Un, kush i ka ndaluar njerëzit, apo çdo politikan të bëj opozit në Shqipëri? Un bëj opozit, kam detyrën time, të bëj luftë opozit. Profajson, Sali Berisha profajson, ata që e mbështesin. Nuk ka parti mrapa Sali Berisha sot, ligjërisht. Ha? Ka? Ka logo? Partia e Valta Mure? Jo. Ka, prit, prit, ha? Jo, jo. Sot, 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 sot. Ska. Edhe, prit, tani, kush ndalon ty, tjetrin, tjetrin, tjetrin të bëjnë opozit? Jo. Se ne si, ok, me marrë këtë opozitën. A di kur ta marrë opozitën unë? Kur ty të ka marrë logo në partijës, ti ti ka marrë logo, po. Po pse ti të nga bështë dhe ne me partijë dhe? Po, prit, jo ti si person, jo, o, zotin. As ky mo, nuk do as nga ne partijë. Tu jam dakord. Tu më vla. Unë bëjo, dhe unë du, dhe ju duhet të, zdo qytetar do të shprej me njohë se po lufton. Po luftojmë, pa logo partije, pa asi gjë. Thjesht po luftojmë. Dhe ju të kujzohemi pse ne nuk mundëm të kapim kalashin kundër qeverisë. Ti na thitemi mos blej, mos blej tendra. O, zotin, mos blej tendra. 20 miliard, mo. Ore, fal. E morët mbështetjen. Ore, ju a thash. Mbështetjen e morët. Or, zotri, duhet të rreshtohesh. Morët nga shqiptarët. Duhet të rreshtohesh. Pavarësisht vrejtjes kanë për këtë dënë. Pavarësisht gjithave e morët. Jo, është e gjitha. Publikisht e morët. A gjithë, shiko. A gjitha, ka gjithë. Unë kam thirur. Morët nuk e kam në minutat e parat pjesës dytë, unë kam thirur një njeri që thotë mua më kanë vjedhur votat dhe ka ardhur ti denoncoj këtu, Lefter Maligji. Do të jetë ai. Pasi të mbaroj. Po është vërtet. Ja të them unë. Prit, prit, prit. Ja ta them unë. Prit, më ta mbaroj çfarë do të them. Po më një durim të vogël. Po. Dhe do ta dëgjoj. Unë do ta dëgjoj atë. Ju do të mbaroni këtu, do ikni dhe pastaj do vazhdoj pjesën e dytë. Tani ju flisni për blerjen e zgjedhjeve. Ai do vi Lefter Maliqi thotë çfarë mendon. Mund të mos mund ta ketë edhe kështu orë. Jo, ka të qartë, e ka saktë. Po mund ta ketë saktë dhe bravo i qof. Ka saktë se Tillari, liroj liru. Ju flisni këtu. Dhe ju dla detyr shkoj të blej votat e provës së Tillarit. Ja, shiko tani. Prova kështu tani, blerjen e zgjedhjeve dhe për manipulim vullnetit të zgjedhjeve. Ju flisni. Është denoncuar gjatë fushatës, po. O zotëri, prit një minutë. Deri tani nuk kemi parë asnjë provë. O zotëri, është denoncuar. Është e gjitha akuzë e përgjithshme, për shembull. Thoni ra euro. Prit më zotëri. Prit më tani. Duhet kontrolloj euron, se po euro po fluturon era. Po euro fluturon me pras mbrapa. Euro her pas here ka ikur për lesh me Rusinë, është e lidhur, është e lidhur me problemet e naftës, është e lidhur. Ashtu. Po nuk edhe me këtë ndoshta. Ndoshta është 100% e vërtetë. Ç'a provë? Një minutë më zot. A do provë? Ra euro. Rama ka bler kartë të ID-s. Më nxir nesër 30 veta. Flamur Noka, unë do të vi dhe të të kërkoj ndjes, do përullem të kem të tua, më nëzirë 30 veta të thonë, Edi Rama na ka marrë kartën e Ajdin, na fshehur. Edi Rama vetë të marrë kartën, o idhe. Po njerëzit e Edramës, më vla? Je, ta themun. Njerëzit e Edramës, më? Ta tërgova, prit. Po nuk duaj Edramën, më jo. A ta mbaroj. Njerëzit e Edramës. A ta mbaroj. Po më. Ja do të themun një gjë. Do të tërgoj unë një gjë. Kemi dërguar ose bëjo dirit. Të dosjet që do bëni ju të mbaroj, më burë. Jemi duke i bërë, prit. A ta mori, po, a deshe e mrati? A deshe më të ta themun? A deshe të ta themun? A do të gjosh të ashi? Ja ta themun. Video. Se si bisedo bëhet pazari votave. Prit, prit. Dhe kur unë personit i takoj, a disha më thara po jo? Të lutem, do në fshish pamin e ftyrës. Pse? Sepse në vrasin. Sepse a i është këmë dijet, filani është kriminel, kjo kriminel, kjo kriminel. Dhe kush i mbron? Mfal, një sekond, një sekond. Kur i bëton publik. Jo, një sekond, një sekond. Prit. Jo, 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 prit. Dhe kush i mbron? Se ta mi cilë këtu. Prit o orgi. Është, se duhet, dhe kjo është qështë që duhet trajtuar këtu. Kush i mbron ata? Shteti? Ishin të shoqërinë e policisë ata? Vrasit. Ku do të shkojë të riroj bodyguardi i çdo qytetari që i kanë bërë këto gjëra këtu? Prit, prit, prit. Jo, jo, po ky është shqetësimi. A e kuptoni? Ç'a do bëj unë? Unë jam bodyguard, unë jam policë, unë jam roje, çfarë? Po roje votën. Prit, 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 jo, jo, prit. Roje votën. Prit, prit. Të lutem tha. Roje votën dhe mund ta mbaroj. Dhe mund ta lidhësh ta heqësh zbarat. Të lutem, prit të bën kështu. Jo, se drejt do të kriminalizoj ta fut plumin aty. Ti ha po ti. Mo lere tani tani. Është me shteti me vete, prit. Po futi në plumin. Mos ma fut mua si deputet, po ja fut qytetarit. Qytetari tha. Po vret shqiptari për gjëra kështu të vërteta më bur për ideale. Shqiptari ikën për lesh për kanalin për gardin thot Fajbeu. Për gardin ku vret shqiptari tani për gjëra të rëndësishme. Partisë time në Vades i vun Tritolin. Nuk e për këtë vuri të desh me vra. E shpëtoi Zoti. Ço thoni? Unë ta futim. Mfal. Martini se nuk ka fort fare. Ka videon burr huj. Nuk ka fort fare. Ja kemi çuar ndërkombëtarëve dhe thot, të lutem më hiq fytyrën, pse unë vritem nesër. Vërtet, a mund të pati dy atentate, një sekond vetëm. E prit. Pati dy atentate për të që ndeshim me ditën e zgjedhjeve, të dyja. Martini. O, zoti Noka, zgjedhjet nuk u vran sot. Makineria e blerjes votës ka kohë që funksionon, ka vite tashmë dhe funksionon vetë vetë.
Por ajo që shohim të zgjedhin. Vetë vetë ju mos e thuj. Jo, funksionon përsoset nga ditë. Po pra, bosh në rregull. Ajo që shohim ne është që ju nuk kërse jeni në gjendjen ku duhet ishit normalisht, sepse ka një logjikë se si blihet vota. Nuk blihet e gjithë vota e popullit shqiptar, sepse duke thënë që nuk ka votim fare, gjithë populli shqiptar shet votën, jeni duke akuzuar popullin për të shitur. Po pra, nuk po them që po e thoni ju, po. Jo, un kam thënë, është djar përdorur kaq para për të bler votën për të devijuar. Por ka një marsh se sa mund blihet vota që mund shkojë 5, 10, ku diun, ndoshta qiameti 15, se qofse një popull shet më shumë se kaq vota, atëherë është popull i korruptuar dhe meriton ta mbajë e dramën. Por nuk besoj që është kështu. Tani, më fal. Do të dori prap. Po prit. Po ka është më ta mbaroj logjikën dhe pastaj më shpjegoj. Po ku ka marsh dhum? Po ka një marsh, ka se nuk e sheh, unë nuk e sheh votën, ti nuk e sheh. Ka shumë qytetar që nuk e sheh. Po sa jemi ne? Po sa duash, po ju keni humbur tash, në mes Tiranës nuk shitet votat. Po pse mo ato që votuan për Alin Qorin shitën votat? Jo, një sekond. Po çfarë? Po ju keni humbur, ta zëm di për keni humbur me 70% valla. Tash im fal 30% shkoi bleu ai, sa bleu ai? Këtë më ia thash. Domethënë po si edhe ai, gjithë ai dutut e Bagdadit e... Ata marrin fal. Prit, po prit. Ti kishte marrë drama, 60 e ca mi vota. Po më leta mbaroj. Tirana 60 e ca mi vota. Më leta mbaroj unë, pasaj i jep shpjegim, nuk ndërpres. Mirë, mbajshëni më një për një. Mbajshëni. Kjo një, e dyta, unë besoj, gati 70% ka marrë partijesë, ju keni marrë 27%. Po. Tjetra, në 2021-shin, unë mendoj që Rama ka qenë më interesuar për blerë votën se sot. Tiranën më thoi, Tiranën, shtoj dhe Tiranën, veqës. Po s'po mërë dhe Tiranën, po mërë dhe Tiranën, po mërë dhe Tiranën, po mërë dhe Tiranën, po mërë dhe po. Tani, i thaj du të botës këshin arruktu, si menin do të aqë votë. Do të themun. Me vjedi. Po, po do të atregoj unë, po. Ore, për ju, Tirana ka votuar e Jomelin. Jo, vazhdoj. Flamur. Pra, 2021-shin, unë mendoj që Rama ka pas shumë më tepër interes për blerë vota. Dhe në 2021-shin, ti e di shumë mirë, shkua në vranë atje në Elbasan për të mbrojtur votën nga shit blerë e votës. Pra, në 2021-shin ka qenë tensioni dhe lufta dhe bandat ka qenë sikur në iherë me sa mbaj mundu zjedhe në Shqipëri. Ju keni marrë një rezultat i 170.000 vota më pak se 2021-shin. Dhe më thonë, nuk është problemi këtu se që ai vjedh votën e këtë e dim, po qëpse ju do kishit mundur me një rezultat në ngusht, dhe ne dim që ai ja u vodhi, pra në 2021-shin ai doli 20.000 vota para jush, dhe është e kuptushme, këto 20.000 ka mundësi t'i vjedh. Po ai sot është 270, duhet i sash, në total, se maj mund. Është gati 300.000 vota, pra është gati në dy fishin tuaj. Ti nuk mund thuash që sot... Si që ka dy fishin? Ai 700.000, si që ka 770, ju jeni 620 me gjithë LSI-n. S'po flas për dëja, domethënë. Po nesër. Pra, po them janë 150.000 vota para. Tani, kjo është diferencë shumë e thellë, nuk mund thuash ti që këto vota mi bleu. Tani kjo një tjetra, duhet dim dhe kjo është pjesë e refleksionit sepse ajo që mua më shqetëson është që ju nuk po reflektoni. Ju po fajsoni të tjerët për të thënë që jo ne nuk kemi fajë në këtë zgjedhje. Dhe mungesa e refleksionit do të bëjë që ju ti përsërisni këto gjithmonë dhe opozita tjetër në këtë gjendje gjithmonë dhe do thellohet akoma më shumë. Pra, çështja është që në momentin që ti thua që mbleu votën, ti nuk shikon gabimet ku i ke. Problemi është që qytetari nuk e shet votën nëse ka besim tek ju. Nëse ju ngjallni besim, nëse ju keni alternativë, nëse ju denonconi oligarkët. Kur ju nuk denonconi oligarkët dhe ju akuzojnë se ju bashkë me oligarkët, njësoj si Rama flirtoni me oligarkët sepse kanë qenë oligarkët tuaj dhe ju nuk dini të denoncioni, ju në një farë mënyrë jepni gojë Ramës për thënë që shiko bashkë jemi ne. Ta them unë. Kështu që në momentin që populli percepton që ju nuk jeni të distancuar nga oligarkët, të distancuar nga krimi, të distancuar nga e kaluara korruptive që keni pasur, sepse është e kaluara korruptive. Po keni pasur se a keni qenë qeveri ju? Keni pasur ju korrupsion. Po gjej një akuzë korrupsion. Po nuk, shiko, nuk dua të fajsoj një. Jo. I vetmi akuzuar për korrupsion në qeverinë e Sali Berishës ka qenë Lul Basha. Më gjej një njerëz tjetër të akuzuar ti. Ja ku kem mua ti. Bashkë hoqet dhe tash jeni. Jo pra, a deshë me ditë ti? Kush ka pas? Më gjej një se të thuash ti me qeveri këtu vjedhet nga zonë jo vjedhet edhe tua problemi është flamur se korrupsionit të qeverisë ju akoma nuk keni reflektuar për 2013-ën. Ju thoni më gjej një të korruptuar në 2013-ën që populli u ndëshkoi me 1 milion vota duke qenë pushtet. Ky është problemi pra, a mbani korrupsionin mur zotri? Por, ti të më thuash ti, ti e i vetëmi shqiptarë që thua qeveria Sali Berisha është e korruptuar në qeveria Tiranës. Ka qenë korruptuar dhe ajo më, pa tjetër. Nuk ka qenë sa kjo më. Kjo është 100 herë më e keqe, pa tjetër. Po edhe ajo ka qenë korruptuar. Ta thash, i vetëmi njeri i akuzuar për korrupsion ka qenë Lul Basha. Zyrtarisht dhe zyrtarisht atë kohë. Që ju të jeni bindës, duhet ju vetë ta kishit ndëshkuar korrupsionin tuaj, pra të kishit shëndoshur partinë nga njerëzit të cilët kanë qenë
Pra kanë gjallur pa kënaqësi tek populli që do shkojë me 1 milion vota. Kanë gjallur pa kënaqësi. Atë duhet i gjeni ju se ju keni interes që të kuroni. Ata themun. Imazhin tuaj. Ja ta themun. Nuk kam se ta gjej. Këtë drejtë gjys. Tani mfal. Po do jo do të ndryhoj. Mfal pra. I ministër i Sali Berishës jam unë dhe Aldo Bumçi sot aty. Po gjej një akuz për mua dhe. Po mos e keni të gjithë drejtorët po teka. Ora është njëri më ja ta themun aty ke lagja ime aty është njëri që msham mua gjithë dynjan shan aty që është mbasur ka qenë drejtori hipoteke tjetër molla. Kush më? A kupton dhe e keni ju aty dhe ai delën mbledh vota për ju. Po s'don mbledhi. Apo ai dut. Po dish ai dut dëshush. Po në një vend ku është bërë nami me prona dhe ju drejtori në hipotekë. Nami është bën koni këtu jo koni Sali Berishës. Po si do fitoni vota ju molla? I ke ngatru gjora ti. Nami është bën koni këtu jo koni Sali Berishës. Prit mos u. Me prona s'është bërë nami. Po. Po sa thua po ai Rama se ky është problemi në këtë vend më. Doli thoshte ajo Shaban Tapi kurse un po ju jap Tapi dhe e përdori këtë. Ti keni se ju kishit bërë namin me pronat. Jo, me Tapi, jo me pronat. Tapi pra më. Ja, ishte shpërndar Tapi, prit. Hipoteka pra. Ishte shpërndar Tapi për legalizim. Prit. Un po them pra, legalizim Shaban. Që ta mbyll, që ta mbyll. Ju, domethënë, nëse do i kishit bërë gjithë këto, ju do ishit rinovuar, do kishit prodhuar një fytyrë të re, do kishit prodhuar njerëz të rinj, frymë të re, programe, ide, të gjitha. Njerëzit do besonin dhe nuk do shes votën unë, valla. Edhe ai që është fukaraj thot, më mirë nuk po e marr këto 50.000 lekë sepse këta më premtoi që nesër do ndryshojnë gjërat. Po kur ai nuk beson tek ju, patjetër më mirë thot po i marr 50.000 lekë, po i shkon 100 me derë. Ja po them unë Gjergjus, ku je larg realitetit. Domethënë ti thua qytetari po ka besim nuk shet votën. O Ergjus, dil nga shtëpia jote, dil nga studio e MCN-s dhe shiko njerëz të cilët janë pa bukë në periferi. Prit. Dhe ti je sociolog. Dhe ti duhet ta dish më mirë aspektin psikologjik. Sundo varfroi që ti blesh dhe ti sundosh. Po ti mund të blesh më, po jo masivisht, më jo 30%. Ata marrin. Ata marrin po më po. Po më regjus, po. Se në Dibër janë bler 30%. Pse janë bler? Ta thash. 400 milion lek janë dhënë për ata personat me aftësi të kufizuara. I bie që 80% e Dibrës të janë invalid. O Ergjus. Gjithë këto kanë. O Ergjus. 80. A mund më thot dikush që 80% e Dibrës janë invalid? Jo. Po mirë. Ja pra. Ti mendon që shqiptarët e shesin të ardhmë. Po ne po të themi një gjë tjetër. Ja, un po t'rregoj. Ne po themi një gjë tjetër. Janë disa qytetarë. Ne e kanë shit. Po të themi. Sa jam, vëlla. Sa jam. Ai sa të bëjnë ndryshim. Rezultat. Ergjus, Ergjus, të lutem. Vetëm një ndryrje vogël. O ti zotri, më thuaj më 70% më flamur, nuk ja bler të gjitha. Ne po të themi, ne po themi gjë tjetër. Ti ke përgjigje. Ti ke të drejtë. Por këto ju i keni zbuluar nga hena drejt ende. Po, para të enës ju ishit gojkyçur. Sa po diskutojmë? Prit, po, prit. Ne nuk po themi që s'keni drejt, as shumë o zotrin. Prit, po do të merremi vesh apo jo? Po zoti do merrni. Nëse ti ne do të bjerë qart. Tani un po të them. Tjetri ti keni informacion. Kjo s'ka kuptim pastaj. Fal, keni informacion Ergjus që 80% e qytetarëve. Njëri gozhës që i patkojt kot.